qeshori duket se do ta gjej Tiranën me disa kënde lojrash për fëmijë. Pas atij të shumë kundërshtuar tek parku i liçenit, Bashkia e Tiranës ka nisur punimet për të ndërtuar një kënd për fëmijët përballë maternitetit të ri në njësinë bashkiake nr. 3. Kjo është një lagje relativisht e re. Të gjitha pallatet rreth maternitetit të ri janë ndërtuar, le të themi, në 20 vitet e fundit, do thotë që ka shumë çifte të reja, ka shumë njerëz me fëmijë, por që nuk kanë një hapësirë. Dhe besoj që i kemi përgjigjur të gjitha tyre që kanë interes real për fëmijët. Ky investim vjen pas punimeve të nisura edhe në rrugën Mine Peza. Në total, sipas bashkisë, do të jenë 12 kënde lojrash për fëmijët e kryeqytetit. Deri në ver, ne do të kemi përfunduar me sheshet e para tek Mine Peza dhe këtu ke maternitet i ri, dhe besoj që deri në fund vitit ne do të kemi mbaruar të 12 sheshet që jemi zotuar të bëjmë. Belia shfrytëzoi këtë aktivitet për të ftuar të rinj që një qeshorin ta festojnë në këndin e lojrave pranë parkut të liçenit. Isha me një